Përshëndetje, përshëndetje shenja ujori dhe mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle, ku sigurisht nuk kaloni të bëni like, follow, share, u na falni për vonesën, po s'kemi çaj bëjmë. Na ndiqni gjithashtu në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle, ku bëni subscribe sigurisht, nëse ende nuk e keni bërë subscribe, aktivizoni zilen. Nëse sapo tani më gjetë tani. Po, ekziston në një kanal në YouTube përveç se këtu, në TikTok më gjeni dhe aty, me po të njëjtin emër Zodiac Oracle, edhe ju bëni subscribe dhe ju aktivizoni zilin, dhe pse ju na sugjeroni dhe tek miqtë, familjarët tuaj, sepse na ndihmoni në këtë mënyrë dhe neve të rritemi dhe të ndihemi të vlerësuar dhe të kemi një moto më shumë që të jemi gjithnjë më afër jush, pranë jush, non-stop. Kështu që këto janë parashikime të përgjithshme dhe nuk e harroni këtë gjë. Për parashikime individuale, personale, më shkruani tek linku që keni në bio dhe fillojmë direkt me parashikimet e javës për shenjën tuaj. Kjo javë është sukses, ose të paktën është një javë që nuk mbart pengesa, ose në qoftë se mbart pengesa, nëse veproni me mendje në kokë, në qoftë se nuk jeni të nxituar, impulsiv dhe agresiv në lëvizjet tuaja ose ato që thoni, them se keni për të korur sukses të madh. Për ju që jeni femra, do keni një takim shumë të rëndësishëm me një mashkull brenda kësaj jave, i cili do ndryshojë jetën tuaj. Nëse jeni me një mashkull ai vjen me një ofertë ose me një propozim për ju, dhe shumë i rëndësishëm dhe ka të bëjë me të ardhmen tuaj, qoftë ju lidh puna profesionalisht, qoftë personalisht, duket se kjo është një gjë shumë e rëndësishme për ju. Për ju që jeni meshkuj, vetë e krijoni fatin tuaj, nuk ka pengesa në rrugën tuaj, po jeni gjëra t'ja blejnë. Okay? Pra jeni në ndikimin e Marsit, dhe Marsi ju thotë vepro. Ama ju thash, pa impulsivitet, pa nxitim, me mendje në kokë. Sot dita, çfarë keni përjetuar? Pjesa më e madhe prej jush mund të edhe të jeni ndjer pak sa thuash pishmën për çfarë do të gjë që keni bërë, ose nëse keni pas një kthim në të kaluarën, ka dalë para jush një person nga e kaluara, mund të jeni ndjer më pas se duhet të kishit thënë diçka ndryshe ose do ta kishit bërë diçka ndryshe, se do të jetë sot jeni bërë pishmën për gjërat. Për pjesë më të madhe të gjërave në mënyrë se si keni bërë dhe keni dashur ose do të doni që të kishit bërë ndryshe. Sot keni pas të lloj ndjesish. Përsa i përket të nesër mes, nesër pra, diçka ndryshon brenda vetes tuaj. Keni perceptime ndryshe, do të thonë ndryshon psikosinteza juaj, sepse duke qenë se jemi në ujë, jemi në tepër në atë çka quhet intuit, në atë çka quhet bota ime e brendshme dhe nuk e di nëse u lidh puna dhe me peshë, me këtë, me gafore apo me shenjën e akrepit, por që sido që të jetë këta, duket se ju ndryshojnë komplet perceptimin ose ju bëjnë të ndiheni ndryshe nga çmuti jeni ndier deri më sot. Kujdes të jeni këto me baza reale. Kujdes të mos jenë mashtrues ta persona ose të mos jenë duke ju keq orientuar, por në qoftë se këta në jetën tuaj ka rolin e një udhërrëfyesi, ka rolin e një psikologu, të një mentori, atëre besomni ju ndryshojnë komplet, sikur se tash të botën tuaj të brendshme dhe ju çojnë në ju fusin në ujëra që si keni parë më përpara ose të paktën sjellin ndryshime në jetën tuaj, pak të vrullshme si fillim, por për të cilat do ju jemi falendërues pak më vonë. Dhe këtë gjë ta shikoni ditën e martë. Përsa i përket ditës së Mërkur, ditën e Mërkur, kuptoni dhe besoj se këta persona ka për të qenë shumë të rëndësishëm pikërisht në këtë gjë, në të hapurit të sytë tuaj, duke të reguar se jeni ju ata që po e limitoni veten tuaj dhe të armen tuaj për mes frikës që keni, pra po ju shtyn të kuptoni se nuk duhet të jetoni jetë me frikë, se duhet të guxoni më tepër, se fundja, ajo që ka ju ndanë nga realizimi juaj ose nga suksesi juaj, është vetëm frika juaj se mos nuk doja arrini. Kështu që përballeni me këtë gjë ditën e Mërkur për ta lënë pas krave njëre për gjithmonë dhe për të vazhduar për para të çlirët. Me guximin se mund t'ja dini, mos harroni jeni shenja e së ardhmes, jeni shenja që drejton gjithë të tjerë drejt së ardhmes, por që çuditërisht se si tani ju ka zënë pak frika, ju ka zënë pak frika dhe jeni pak sa të tërhequr. Këto shenja që ju thash që ditën e martë do ju ndihmojnë që të gjeni orientimin tuaj shumë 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 mirë. Përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte ja ku jemi në transformimet plutonike. Plutoni, mos harroni të dashurit e mi, ndodhet aktualisht në banesën tuaj të 12, në një në gradat e fundit, në gradën e 29, që është një grad shumë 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 e vështirë, me thënë të drejtën, është banesa juaj e 12, zjerë në pa frikë, pa siguri, është tatuash ajo
Pjesa e fundit e transformimit, është momenti i fundit para se ky të kaloj në datën 21 në shenjën tuaj përsëri, kështu që gjatë gjithë kësaj faze dhe sidomos ditës së enjtë ju përballni një herë me të kaluarën, me frikën, me pasigurinë, me çfarëdo lloj gjëje që duhet të dalim me s'bën nga jeta juaj, në mënyrë që të jeni të lirë, të çlirët për ta shijuar të ardhmen ndryshe. Pra jeni ende në fazë transformimi dhe po vuani akoma pasojat e së kaluarës dhe po ndikimet e së kaluarës janë ende shumë të theksuara tek ju, por si të shtjetë janë në fazat e tyre të fundit, para transformimit final. Ditën e njëjtë, ditën e premte shikojnë të vërtetën për atë çka realisht është, edhe çdo veprimi juaj ose çdo shprehje juaja është në varësi të së vërtetës si po zbuloni dhe që po u tregoni dhe do tjerëve, ose të drejtës të vërtetës që po ju zbulohet tani. Kështu që e premtja është dita e së vërtetës dhe për ju dhe për të tjerët, çdo gjë që do e thoni, do e perceptoni me syt e të vërtetës, asaj çka realisht është. Kam përshtypjen se keni përqenë goxha të ashpër gjatë ditës së premte, ose të paktën si të shtjetë nuk do keni frikë që të perceptoni se të pranoni të vërtetën për atë çka realisht është, duke bërë dhe ju ato korrigjimet e duhura tek vetja juaj. Përsëri, për këtë ditë së shtun, hapni syt njëherë për gjithmonë dhe atë për atë bëhet fjalë brenda kësaj jave, të hapni syt, të kuptoni se ku jeni, të perceptoni një botë tjetër, të mos keni frikë të guxoni, të mos keni frikë transformimin që po ndodh tek ju, që është për vërtet një proces i dhimbshëm dhe i frikshëm, por që sado që të jetë ju çon drejt një të ardhmeje shumë herë më shpërblyese, shumë herë më dinamike për nga realizimet e veta të mira. Kështu që po hapni sy ditën e shtunë dhe me sa duket e shikoni realitetin më në fund për atë çka realisht është, jo për atë çka ju është dukur juve deri më sot. Dhe për sa i përket ditës së diel, karma ja ku është me ato ndikimet e veta. Dhe si do që të jetë, kuptoni ditën e diel se që të fitonit duhet të humbisni diçka si fillim, por që do ja blej barashyran. Pra në fund do thoni që okay, halal ça humba, ama të paktën dhe fitova. Kjo do të jetë ndjesia maksimale që do të keni ditën e diel mbi ato çka i vini në peshore, ato çka keni humbur dhe ato çka po fitoni ndërkohë. Dhe si do të jetë shpagimi karmës, pra është momenti që meni ato që meritoni pavarësisht humbjeve. Këtu është edhe fitimi.